Të gjithë të armatosur sulen drejt tij. Ç'po i bëjnë Berishës në avion? Ish-zëdhënësja e ish-kryeministrit Sali Berisha ka postuar video të një pasnjëshme ditën e sotme në profilin e saj në Instastory. Në këtë video të filmuara në avion shihet Berisha teksa ka ngritur në këmbë simpatizantët që ndodheshin aty. Të gjithë janë sulur drejt tij së bashku me armën e tyre celularin për të shkrepur një foto. Ish-zëdhënësja Erla Mhilli ka postuar videon me mbishkrimin "Foto trafik".